edhe 612 të rinj do mund të bëhen ushtar të Kosovës. Por interesimi për ta veshur uniformën e FSK-s, siç merr vesh ATV-ja, nuk ishte aq i madh në konkursin që ishte hapur për një muaj, andaj u zgjat edhe për një javë. Por sipas Ministrisë së Mbrojtjes, kjo nuk qe arsyeja e shtyrjes së afatit. Ju njoftojmë se konkursi për pranimin e ushtarëve të rinj shtyhet për një javë, nga se për shkak të qasjes së njëkohshme të shumë aplikantëve në platformën tonë të aplikimit, janë shfaqur pengesa teknike që povonojnë procesin e aplikimit. Numri vogël i aplikuesve sipas ushtarakut, njëherësh ish general lejtnant Kadri Kastrati, është mjaft shqetësuese, derisa përmend raste kur për një vend garonin dhjetra të rinj. Ne dimë përpara dikon deri në 50 vjet kam konkurruar për një vend, për një ushtar apo një ushtare, dhe tash nuk e di japim rrin 2 vjet për një vend. Sipas Kastratit, numri i vogël i aplikuesve nuk duhet asesi të ndikojë në kriteret që ka forca. Ata mund ta zvogëlojnë numrin, për shembull, nga 613 në një numër më të vogël, so për shembull 300, dhe ta marrin atë cilësinë që është, sepse ne synojmë të jemi anëtarë NATO, synojmë të jemi në bashk rendim apo të barabartë me ushtritë e NATO-s. Të njëjtin mendim ka dhe ish-komandanti, tash deputet Hisen Berisha. Majtë si pas ti, ministria vetëm se i ka zbutur disa kritere çfarë rrezikojnë sistemin e mbrojtjes. Gritja nivellit të moshës tregon se këtu po shkelet standardi, që do thotë se ky kriter e dëmton ushtrinë dhe e kthen në një ushtri të paintegrueshme dhe të pandërveprueshme me vendet anëtare të cilat pretendojmë me u antarësu. Ne duhet të ngritim në nivelin e standardeve e jo të zbresim standardin në nivelin tonë. Dhe këtë gabim po bëjnë tash. Konkursi për të bërë pjesë e forcës së sigurisë së Kosovës do jetë i hapur deri me 23 janar.